Vemrin thyrë sërish në studio, do kalim në një ndërthurje tjetër të bukur artistike, në një rukëtim që ne kemi së bashku se mirë, letë pohojmë që kemi një sinergji fantastike dhe të kombinimi materialeve që sjellim për parfum gjdo fundjavë. Nuk kam fjalë. Nga piktura, do kalim në teatr, në dashurinë e madhe të themi. Jam gati t'ju çoj në teatr. Do bëjmë pak zhurmë në kohë. Po, kështu titullohet Zhurma e kohës, është faqja e cila na një me një teatr ndryshe. Nëse flasim për teatr, gjykohet gjithmonë që pushteti është tek fjala, por jo për artistin Rafael Hoxhaj, pushteti nuk është fjala, sepse ndjesia, emocioni, trupi ka një kujtesë më të gjatë se sa fjala. Ne shpjegojmë mirë. Rafael Hoxhaj është protagonisti, është aktori vetëm në skenë, i cili luan me pantomimën, luan me të gjithë skenografinë që ka detajiste, minimaliste, luan me hundën e një kloni që është maska më e vogël, po më e rëndësishme për gjithë këndë. Na sjell një komedi të zezë, një dramë që vjen me notat e komedisë, por që jam e bindur publiku që shkon qëndron me Rafael Hoxhajn për një orë e pak, del nga teatri duke reflektuar mbi të gjithë bilancin e jetës së tij. Jam kurioze. Gjithmonë kur vendosesh në atë botën tënde dhe nisë të shpjegon, unë e shoh veten, e gjej veten si ato fëmijët e vegjël që dëgjojmë në vëmendje. Jam kështu. Është magjia e teatrit apo e artit të mirë që ta bën të gjithë. Edhe mënyra artistike se si ti e përcjell në studio dhe që bën të dëgjosh me kaq kënaqësi. Pranoj si kompliment dhe kalojmë tek materiali e ndjekim. Gati. Mendon teatër në sinkron, mendon fjallën dhe pushtetin e fjallës. Ti në sjell një teatër pa fjallë, në ezion më sakt, një gjë që e kishëm ende si vegim. Pse zjellë të vje kështu? Unë mendoj që teatri, para se ti e fjallë, është një ndjesi, është emocion. Dhe emocioni nuk buron gjithmonë nga fjala, por buron nga trupi, nga shpirti. Pra trupi jonë është arma më e fortë që kemi. Dhe trupi është një burues i pashtershëm i emocioneve. Fjala është zakoni primar, është e pa evitueshme që ne të mos e kemi në jetën tonë përditshme, sepse është mjet komunikimi. Por teatri duhet të mësohet edhe me faktin që fjala nuk është e domosdoshme gjithmonë për të përcjellë një emocion. Përderisa ajo buron nga trupi, atëherë pse trupi në vetvete nuk mund ta përjashtojë fjalën dhe të jetë thjesht reflektues i emocionit. Paktën bota e ka treguar që funksionon. Te ne ka pas tentativa, sepse ka, nuk mund të themi që nuk ka pas tentativa të dance theater shumë të mira. Por nuk flasim për njëjtën gjë, flasim për teatr, televizjes, flasim për teatr që ka komponent mimon, pantomimen, klonin, komedien, maskat, që besoj që të gjitha bashk, në një mënyrë ose një tjetër, vinë të bashkura për herë të parë. Na tregu pak, si bëre gëshet të gjitha këto, pantomimen, me dancing, me maskën? Unë kam pas fatin e mirë të krijuar nga vetja, absolutisht, që kam studiuar në një shkollë shumë të mirë në Milano. Është një filial i Jacques Lecoq. Lecoq është një pedagog i teatrit i viteve 60, i cili ka studiuar teatrin me anë televizjes. Sepse thot trupi është memorje më e mirë se sa truri. Dhe po të kthehemi pak në kohë, fëmijët e vegjël,
kur pregun diçka të ngrohtë, të nxehtë që i djeg dorën, ata pastaj herën tjetër e mbajnë më shumë mirë. Ndërsa po ti thuash, mos e preg sepse të djeg, ai ka për ta bërë prapë. Ndërsa trupi është memorie shumë e mirë. Nga një herë ne kur tentojmë të ribëjmë diçka, trupi jonë është ai që e gjen rrugën më shpejt se sa truri jo. Pra është një, ne shpesh bëjmë veprime duke mos e pas mendjen të përqendruar tek ai veprim. Pse? Sepse trupi na lejon që të kemi një memorie të mirë dhe mekanikisht ne mund të bëjmë disa veprime pa pas përqendrimin e duon tek ajo gjë. Ngasim bicikletën duke duke menduar, po, duke shiku, duke mendu, duke ndëgju muzik, pra jo domosdoshmërisht truni duhet të jetë gjithmonë në 100% në tip që trupi jonë të ketë reagime. Më tregot çfarë të bëri ty që të gjendeshe në atë shkollë edhe të zhvilloje këtë teatr, këtë lloj teatri. Unë kam një eksperiencë 8-9 vjeçare si street performer, kam punuar street show bashkë me një shokun tim nga Shkodra, Besimir Sula, për me cilin kemi kanë 8 vite, 9 vite rresht në kryesisht në Itali, edhe në vende tjera, dhe aty kemi zbulu forcën e interpretimit fizik, sepse ne aty çdo gjë e bazojmë tek trupi jon. Dhe është shumë e rëndësishme të dish ta shesësh gjën dhe jo të jesh i mirë në gjë që i bën. Pra më shumë se sa ti jesh spektakular, do të jesh i ndjeshëm. Do ta përçosh atë gjë. Dhe pastaj ky rrugtim më çoi tek shkolla. Sepse dashje pa dashje njoha njerëz të cilët më propozonin pse nuk shkon ta bësh të shkollë, pse nuk shkon të bësh diçka e kështu. Dhe pastaj zbulova që në Milano ishte një filial shumë i mirë i Lekokut, të cilët janë dy pedagog shumë jashtëzakonisht të njoftën dhe të mirë, siç është Kunjaki Ida, një japoneze, Marina Sprafigo, që është një pedagoge italiane shumë e mirë, të cilët kanë studiu dhe kanë dhënë mësim në Lekok në Francë, bashkë me vetë Lekokun dhe pastaj me ndihmën e tij ata kanë hapë një filial në Itali. Ku kanë bërë një proces 2 vjeçar. Është një shkollë 2 vjeçare shumë intensive, e cila prej të gjithë zhanrat e teatrit. Çfarë të mësoj ty? Shkolla krahasuar me eksperiencën tënde 8 vjeçare në atë që bëje më herë. Më parë kam marru Akademinë e Arteve këtu. Kështu, po. Kam marru 3 vjeçarin, e kam marru 3 vjeçarin dhe kam mësuar shumë nga Akademia. Dhe nuk mjaftonte as. Nuk mjaftonte për atë që doja unë të bëja. Sepse unë kam pas fatin mirë, kam pas pedagogë shumë mirë të Akademinë e Arteve. Me Artin Bashën, kam pas Gazmin Gjogën, kam pas Im Andrejan, pra kam pas pedagog të mirë, por shkolla jonë është shkollë pak më klasike, shkollë pak më ruse. Ndërsa në Itali kisha nevojë që të eksploroja pak më shumë trupin. Unë kam një thënie shumë mirë nga pedagogu im japonez Kunjaki Ida, i cili më tha, kur erdhe dha ishe një kalë shumë i mirë, tha, një kalë i fuqishëm, tha, por ishe me nuk me vjen fjala e duhun me këto doresa me veshët po, që ju mbulohen pra sytë. Pra ti ishe një kalë i destinuar për të vrapuar, por me drejtimin që do t'i jepja unë. Dersa tani thot, ne do t'a heqim këtë. Dhe në momentin kur e heqët e ti do jesh, thot, shumë herë më e mirë, shumë herë më e ndjeshëm dhe shumë herë më e pranushëm për veten tane edhe për të atërin që ti do në me bërë. Ajo më mësej shkolla, më mësej të pranoj të gaboj, sepse shumë e rëndësishme për ne të gabojmë dhe të mësojmë nga gabimet dhe mos kemi frikë të zhvishemi shpirtërisht para të tjerëve. Sepse ajo ideja që ti po interpreton para të tjerëve, por është pak frikë, ndërsa ti të hiqet komplet kjo gjë. Je pa komplekse. Gjë që ka bashkëpunuar rruga edhe shkolla, sepse në rrugë po pa të komplekse, nuk të hedh mirë ide. Në skenografike, këpucë fëmijësh, të vogël, aeroplan letre, helikopter letre, avion letre, maskën e një zotërie në mosh, këmisha dhe gjaketa të një zotërie të ri, gjykoju. E ke shkruar vetë pjesa. Po. E vë vetë në skenë, shumë kungu në një sjetë.
Unë kam një bashkëpunëtor shumë mirë, është Bojari, Bojar Hoxhaj, që është asistent regjizori, ta quajmë asistent regjizori, sepse si kam shumë qef këto. Është bashkëautor, është bashkëregjizor me mua. Pra kemi kriju shfaqjen e një proces laboratorik. Dhe gjitha këto objektet që janë këtu, përveç maskës, nuk kanë qenë pjesë shënimeve. Pra shfaqja fillon me një temë, pra do flasim për vetmin, do flasim për kohën, për frikrat tona, për pamundësit për të shprehur, për ndrydhin që kemi një si shoqëri. Dhe pastaj të gjithë këto vinë si, si proces laboratorik. Mrapa është një kremastar. Ai përdoret pothuajset në të gjithë shfaqjet. Përdoret si shtrat, përdoret si derë, përdoret si pasqyrë, përdoret si tren, përdoret si transportues, përdoret për të kaluar nga koha e sotme në kohën e ardhme dhe nga ardhmja në të shkuarën e tij. Pra, objektet e teatrit që unë dua janë objekte që të lejojnë të përdoren 4 herë, 5 herë, 6 herë në mënyra të ndryshme. Sepse po të jetë fizikisht aty, do shërbejnë të për të varë robët. A i vetëm për të varë robët nuk shërbejnë, pavarësisht ashtë të duket. Pastaj veshit janë një mënyrë për t'i tregu këti personazhi që nga ke ardhë dhe ku do shkosh. Sepse janë ato veshje që fillojnë dhe i kundërvijen. Aty është veshja klonit që gradualisht kryet verë dhe gjindet në kurthin e ti. Pastaj këpucet, kjo është një dramë familjare, kjo është një tragjikomedi, ta quajmë kështu. Është një komedi, por që është ka një moment tragjik, një moment dramatik. Sepse ky personazh është i vetëm dhe rrjeton edhe një herë të shkurën e tij. Po, që shkura e tij është gruaja e tij që nuk është më, fëmia e tij që nuk është më, dhe avioni i letrës është në një mënyrë shkaktari i humbjes familjes së tij, sepse familja e tij ka humbur dhe një bombardim. Por çdo gjë fillon si lojë dhe pastaj shndërrohet në një të vërtetë madhe. Dhe maska është si e shefa i veten kur ti jetë i plakur. Dhe është e njëjta gjë, do jetë prapë i vetëm, por me një frikë shumë të madhe, sepse koha do bëjë që ai të harrojë detajet. Dhe një trup pa kujtesë është një trup i vdekur. Prandaj ai kthehet mbrapsht, rijeton edhe një herë me publikun vërtetat e tij atë madhe që ne si shoqëri kemi problem t'i themi. Ne nuk duhet të kemi frikë dhe nuk duhet të viktimizohemi duke i thënë gjërat. Duhet t'i themi si mënyrë në fakt, të thjeshtë, sepse është e shkuara jonë, s'është asgjë tjetër. Çfarë shërben personazhet si balsam? Ku gjen ai çlodhje? Ose kush është pjesa me dritë e shfaqjes? Pozitive, e mirë. Shfaqja është e mirë, sepse është e vërtet. Është e vërtet. Pastaj në fund ky personazh vendos edhe një herë hundin e klonit. Në fund fare, sepse të vërtetat e mëlla thon duke qeshur. Dhe hunda klonit është hunda maska më e vogël në botë. Ai rimaskohet edhe një herë. Por shfaqja fillon me një aktor i cili ka rutinën e tij nga në shtëpia në teatr dhe pastaj bëhet gati të fillojë shfaqjen. Aty është një klon i vërtet. Pra është një moment shumë argëtues për publikun, unë kam marrëdhënie me publikun, interagjon publiku me mua, publiku është pjesë e shfaqjes, është aktor i shfaqjes, sepse unë pata nuk e bëj dot. Ka arritur të bëhet? Të ka. Deri tani ka funksionuar jashtëzakonisht mirë me publikun që ka qenë prezant. E them haptas që nuk ka qenë salla të mbushur, por ata që kanë qenë, kanë qenë fantastik. E them me plot fjalën. Ka kanë një publik i mirë, publik i ngrohtë, sepse siç e shikoni, karriget janë ulur një rresht më përpara, sepse unë e dua publikun në gjysmë rrethi si në street show, e dua afër, sepse komedia nuk është asgjë tjetër, është një fjeperi e lidhur me stetë dhe publikut. Pokput e ke humbur. Unë mundohem gjithmonë ta mbaj të karikuar me çdo gjë që ndodh. Prandaj kjo kalon një si tip rrugtimi fushor dhe pastaj malor. Sepse njerëzit qeshin dhe pastaj e shikojnë që ka dhe diçka tjetër. Përveç spektaklit, është shpirti. Prandaj njerëzit i shohin duke ecë dhe janë gjithë njësoj, dikush i veshur më mirë, dikush më keq, dikush i gjatë, dikush i shkurt, por ama shpirti i tyre është ai që i bën diferencën, jo gjatësia edhe bukuria. Kështu që ky personazh tregon pikërisht këtë.
Nuk do ishte më thjesht ta bëje me fjalë të gjithën këtë, të interpretoje një tekst me të gjithën këtë? Apo nuk është ajo që është e prerë për ty, nuk bën për ty? Jo, unë në radhë të parë kam zgjedhur ta bëj këtë teatër sepse dua ta bëj këtë teatër, sepse është thirrja ime të bëj këtë teatër. Dhe pastaj heqja fjalës nuk do të thotë që unë nuk e dua fjalën. Se unë jam aktor që kam pas 5 premiera me fjalë dhe jo pa fjalë. Dhe po thuaj se sukses ose jo sukses e kam arrit me anë të fjalës dhe akoma jo me këtë teatër. Dhe ky lloj teatri është jashtëzakonisht shumë i vështirë. Sepse po të heqim drejtën e fjalës, unë spektatorit nuk i them dot që më ka humbë fëmia, nuk i them dot që kam frikë nga koha, kam frikë nga plakja, por do t'a jap si ndjesi. Kjo është një sfidë jashtëzakonisht e madhe. Është sfidë që e kemi marrë unë edhe teatri. Ja, keni dalë mirë, se unë kam dëgjuar komente shumë pozitive nga njerëz që e njohin teatrin. Unë nuk mund të jem përveçse i lumtur, sepse ky lloj teatri ka pas besimin jashtëzakonshëm te teatrit Metropolit. Për të qelë Metrofes, që është vepër shqipe, është një Metrofes 6-a që bëhet ka 6 vitë radhazi, dhe është kënaqësi që ti trokasësh te një teatr, ti propozosh një projekt, dhe të mos refuzohesh duke ditur faktin që kjo shfaqje mund edhe të jetë riskioze, e rrezikshme, sepse po të heqim fjalë. Çfarë do ndodh? Dy fundjava që ndron në Metropol, po pastaj mbyllet aty, është aq jeta një shfaqje? Kjo nuk do mbyllet këtu. Okay. Jam shumë i sigurt që nuk do mbyllet këtu. Është edhe dëshira e teatrit që të mos mbyllet këtu, po është edhe dëshira e ime shumë e madhe që të mos mbyllet këtu. Pastaj ne kemi hequr fjalën. Automatikisht ne kemi hequr edhe fjalën e huaj. Ne mund shkojmë kudo. Po. E komunikon kudo. Ne shkojmë kudo, trupi komunikon një lloj, pra është gjuha universale trupi. Nuk jam komplet budala, e kam zi. E kam menduar mirë, e kam menduar që t'jetoj më gjatë. Jo t'jetoj vetëm në Shqipëri. Shumë vërtet. E kanë parë profesorët tuaj në Itali? Në mos të gjithë shfaqen sekuenca? E ke ndarë me të këtë? E kam nda me pedagogët e mi në Itali, kam nda mendime, kam nda, sepse unë vazhdoj e flasë komunikoj. Të kanë duar të rokitur? Ata kanë shpërnda gjërat e mija në rjetet e tyre sociale. Kjo është duar të rokitja? Në është diçka shumë pozitive. Kolegët e mi janë dej, që kam punu, kam jetu me ta, janë vazhdimisht të ngjitur me gjën që bëjë. Jetojnë me mua, sepse është një mënyrë ose një tjetër për të thënë që po ja del. Ashtu si që unë e bëjmë ta, absolutisht, sepse ata kanë jetën edhe punën e tyra dhe. Po ja del, i bashkohem. Urimet më të mira dhe faleminderit që ndave dhe me ne me fjalë. Po të shi, këtu du mos dëshmërisht do flasim. Të faleminderit dhe kesh shumë urime. Shumë faleminderit, shumë faleminderit, e vlerësoj shumë.